Caktohet data dhe ora e seancës për marrje në pyetje të Sali Berishës. Ish kryeministri Sali Berisha, ndaj të cilit është caktuar masa detyrim paraqitje, do të merret në pyetje gjatë martës në orën 14. Gjykata e posaçme shkall spar për korrupsion dhe krimin organizuar më datë 24/10/2023, ditë martë, ora 14, ka caktuar seancën gjyqësore të marrjes në pyetje të personit nën hetim Sali Berisha bazuar në enit 248.1 të kodit të procedurës penale, thuhet në reagim. Kujtojmë se sot Berisha o pyet nëse ishte i gatshëm të linte mandatin dhe të përballej si qytetar i thjesht për akuzat që SPA ka ngritur ndaj tij, ish kryeministri u shpreh si vion. Për fat të keq, që nuk jam fajtore pranon edhe Edi Rama me larot e ti në datë si baon më të gjatë në histori. Nuk kam shkuar në gjykat, as si fajtore, as si akuzuar penalisht. Në gjykat, i jam dërguar si person në hetim, përsa i përket hetimit, u a kam thënë, kush e di sa herë, unë jam, kam qenë dhe do t'jem gjithmonë i hapur, jam i gatshëm të votohet ligjin që kam dërguar në vitin 2012 që të mos ketë asnjë lloj kufizimi për deputetin. Deputeti të konsiderohet me kushtetutë i barabartë si të gjithë qytetarët e tjerë. Unë këtë ligj e kam dërguar në vitin 2012 në parlament. Këtë ligj e kundërshtoi në mënyrë kategorike Edi Rama dhe u detyrova të heq këtë klauzol dhe lash hetimin për korrupsionin, mbeti. Unë jam njëri ligjit dhe nuk pranoj shkelje të ligjit asgjë. Nëse më shek tu sot, pas 32 viteve në politik, ky që jam, asnjë sekret tjetër nuk kam, përveç këti. Kam zbatuar ligjin, kaq është gjithë puna. Unë nuk mund të shkel kushtetutën, pse bandit të kërkojnë që unë të shkel kushtetutën, pse njerëz që nuk kanë asnjë norm ligjore, morale, kërkojnë që unë të shkel. Jo, unë njoh kushtetutën dhe është përgjigje cili është qëndrimi për barazinë plot totale të deputetit me qytetarin në kushtetut dhe jemi në regull. Ka vende që e kanë, e ka Britania e Madhe, unë nuk e nxora nga mendja kur e propozova atë ligjë.